Pastakimit ndërmjet kryetarit të Odës ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliut, me ambasadorin kroat në Kosovë, Zoran Vodopija. U bë ditur se në forumin ekonomik në cilin do të jenë të pranishme bizneset e të dyja vendeve, do të nënshkruan marrëveshjet që synojnë rritjen e bashkëpunimit të bizneseve për një zhvillim më të qëndrueshëm ekonomik në Kosovë dhe Kroaci. Nga viti 2013, 2014 dhe 2015, në vend që ta kemi një rritje pozitive, kemi një trend që është shumë tepër i natyrës negative, dhe tëra kjo në ka shty që bashkarisht të angazhohemi për një forum ekonomik i cili do të mbahet me datën 15-16 shtator, ku për herë të parë do të jenë afër 40 kompani prestigjioze nga Kroacia që do të vizitojnë Kosovën për të ulumtuar mundësitë e bashkëpunimit. Ambasadori Kroacisë në Prishtinë Zoran Vodopija ndërkaq tha se përmes forumeve të tilla do të përpiqen të kthejnë bizneset kroate në Kosovë. Mi želimo vratiti sve poznate hrvatske brendove koji su nekad bili na Kosovu jako popularni i značajni. E kemi një dëshirë dhe punojmë në drejtim që të kthejmë të gjitha brendet e njohura nga Kroacia, të cilat në kaluar kanë qenë mjaft të pranishme dhe të njohura në Kosovë. Në takimin mes kryetarit të Odës ekonomike të Kosovës Safet Gërxhaliu dhe ambasadorit kroat në Kosovë Zoran Vodopija, u tha gjithashtu se po punohet që edhe produktet kosovare të gjejnë vend në tregun kroat.